Говорит Москва. Говорит Москва. Përshëndetje nga unë Kastriot, myftara i këtu në radio televizion në ora. Të ko tema e ditës është zgjedhja, apo më saktë emërimi i presidentit të Republikës, dhe dhe që të bëmë përshtypje është analistët e thellë të ekraneve, një pjesë e madhe të cilëve dhe studius universitarë, nuk kanë bërë një analizë për të figurën e kryetarit shtetit në vazhdimësi një histori, një historinë e shtetit shqiptar. Sepse një historinë e shtetit shqiptar, kryetari shtetit ka qenë ose me pushtet absolut për disa periudha të shkurtra, qoftë ka qenë mbret qoftë president, ose pastaj ka pasur pushtet dekorativ, pushtet ceremonial, pra, në shërbim të pushtet mbajtësit të vërtet, që si pas periudës ka qenë ose kryeministri, ose lideri partijak në kohën e komunizmit. Në vitet 20, ka pasur një periudhë 3 vjeçare, 1925-1928, kur Shqipëria ka qenë Republikë Presidenciale, me presidenta me Zogun, dhe nuk kishte kryeministër, kryetarë qeverie dhe shteti ishte presidenti, pra, i Republikës. Kjo vazhdoj dhe në 1928, Në 1928, Shqipëria u bë mbretëri, kryetar shteti u bë presidenti, pra Ahmet Zogu, dhe ai e zhvendosi pushtetin nga zyra e presidentit Republikës në zyrën e mbretit. Dhe, në fakt, pallati mbretëror, pallati presidencial, u bë palat mbretëror. Dhe kjo është një ngjarje domethënse, të cilën në fakt e kanë imituar dhe pasardhës të ti. Ahmet Zogut. Për shembull Enver Hoxha. Në fillim e përqendroi pushtetin në kryeministri, kur ishte kryeministër në vitet 44-54. Pastaj, kur në bashkimin sovjetik doli ajo moda që të ndaheshin pushtetet, pra lufta kundër kultit të individit, mos përqendronte shumë pushtet një individ, dhe Hrushovi ndau la postin e kryeministrit, mbajti vetëm postin e sekretarit të parë të partisë për një periudhë. Pastaj eri mori më vonë të kryeministrit, por të qëndrojmë në Shqipëri. Enver Hoxha, pra, bëri një, e zhvendosi pushtetin nga kryeministria në zyrën e sekretarit parë të partisë. Dhe, me qënë se i duaj posti kryetarit shtetit, sepse kryetarit shtetit, sa do dekorativ të ishte, prap ishte ai që nënshkruante dekretet dhe ligjet. Dhe një kryetar shteti mundet të bënte të papriturat të mëdha. Shu që donte një njeri o shumë të besuar, o shumë të paft për të bërkeq,
për t'i përkeq pushtetit të Enver Hoxhës. Në fillim gjeti si njeri shumë të besuar Omer Nishanin nga Gjirokastra, pastaj, kur filloj të dyshoj dhe të Omer Nishani si të gjithë të tjerët, shok të vetë, eliminoj atë, vuri Agjilleshin. Agjilleshi që shikoni në ekran ishte pikërisht ai që i duhej Enver Hoxhës për këtë rol, do me thënë, rolin e kryetarit shtetit, si kryetari presidiumit Kuvendit Popullor, se kryesia e shtetit në atë kohë quhej presidiumi Kuvendit Popullor. Dhe kryetari presidiumit Kuvendit Popullor ishte, mund të quajmë kryetari shtetit, se ky priste ambasador të uaj, ky nënshkruante dekretet, ky nënshkruante ligjet, ky emëronte ambasadorët që niseshin jashtë Shqipërisë, pra ishte një kryetar shteti ceremonial. Dhe ndeti 29 vjet në këtë post Agjilleshi. Dhe kuptohet, Enver Hoxha e mbajti 29 vjet sepse gjeti njeriu në dur, njeriu të cilit po t'i jepje privilegjet dhe t'i jepje këto atë, si thuash, pushtetin e rem, ceremonial, dekorativ, të fryej kështu me postin e kryetarit shtetit, i shërbente shumë mirë dhe në fakt ashtu i shërbeu. Deri në vitin 1982, kur Enver Hoxha e zvendësoi Agjilleshin me Rami Salin, sepse e kishte përzgjedhur Rami Salin si trashëgimtar dhe donte të arriste atë profilin e tij, i jepte kontroll më të gjerë të pushtetit, sepse mendonte që duke patur vetëm partinë, Rami Salia nuk do të mbante dot pushtetin, sepse në këto vende, si që thash, disa poste dekorative e ceremoniale, në i moment saktuar, nëse përdoren me hile dhe me djallëzi, bëhen shumë të rrezikshme dhe Enver Hoxha e dinte mirë këtë. Prandaj Titoja, për shembull, e mbajti deri në vdekje postin e presidentit të Republikës Federale të Jugosllavisë. Enver Hoxha nuk e mbajti, por mbajti Agjin. Tani, si që thash, kryetari shtetit në Shqipëri ka patur pushtet real, si diktator të themi, në periudhën 25-28 si president republike, në periudhën 28-39 si mbret, dhe në periudhën 82-91 si president i Republikës dhe sekretari parë, që ishte Rami Salia, do me thënë, kryetari presidiumit Kuvendit Popullor 82-91 dhe president 91-92. Por në 91-shin la postin e kryetarit të partisë, si Ala Fat Osnanos. Pra, kjo periuda 9-vjeçare mund të quhet 82-91, kur ka patur pushtet të plot diktatorial si kryetar shteti Rami Salia, që e bën atë të ngjashëm me zogun si president republike dhe si mbret. Më tutje pastaj, u trentua, u bën përpjekje të sajohet institucioni
i kryetarit të shtetit si pas modelit italian, gjerman, ceremonial, pra. E pushtet të kufizuar. Mirë po, si gjithmonë, gjërat në Shqipëri bën me ile. Dhe ilja në këtë rast ishte sepse këtë loj i pari e Shpiku Fatos Nanoja, kër ishte kryeministër dhe nisi puna për hartimin e kushtetutës në vitin 1997, kër erdhi Partia Socialiste në pushtet. Dhe Fatos Nanoja donte, kishte kryeministër atëre, donte që pushteti të përqendrohej në zyrën kryeministrore. Presidenti të kishte një pushtet të kufizuar, më të kufizuar, madje në disa pikpamje, se që ta kontet kishte si pas kompetencave të shkruara, se po që koni me vëmendja ato kompetencat e presidentin në të kushtetut në famshmet në të tetës, që po e vajtojnë sot si e kemi prishur, gjithandej gjem fjallën pëlqim, pëlqim, pëlqim. Presidenti emron këte me pëlqimin e parlamentit, emron me pëlqim. E pëlqim, sikur parlamenti vjet në rolin e në një jurie të bukuris, dhe presidenti paraqet ato miset, dhe parlamenti tani pëlqen ose nuk pëlqen. Mund të gjende një fjalë tjetër më normale, më korekte. Fjala pëlqim, ligji themeltar i shtetit shkruhet në gjuhë juridike, nuk shkruhet kështu me pëlqim. Mund të jetë për shembull me miratimin. Po, këto ishin ironitë e Fatos Nanos, pëlqim të është ai dhe pëlqim betej. Por, për të qenë korekt këtu, duhet të them që kryetari i shtetit ka pasur pushtet dhe në një periud tjetër pushtet pothuajse absolut në Shqipëri, dhe kjo ka qenë kur ishte koha kur ishte Sali Berisha president, 92-97. Pra, përveç periudës kur ishte Zogu president, mbret, Rami Salia, kryetar presidiumi dhe sekretari parë, pra 1982-91, dhe Sali Berisha 1992-97 si president. Pra, këto kanë qenë periudat në historinë e shtetit shqiptar, kur presidenti, kryetari shtetit më saktë, se s'ka qenë vetëm president, ka pasur pushtet të fort. Por, pas 97-ës, janë bërë përpjekje që pushtetit përqendrohet te kryeministri. Dhe këta e kanë dashur Fatos Nano, Ilir Meta. Ironikisht, ja ka bërë dhurat Sali Berishës Edi Rama me ndryshimet kushtetuse të vitit 2008. Por Edi Rama mendonte që do vinte ai në pushtet dhe do ta trashëgonte ai. Më mirë ta bënte këtë ndryshim kur ishte Sali Berisha, se i duheshin 94 vota, 2/3, dhe dihen ato ndryshimet e famshme kushtetuese të prillit 2008, ku pak javë pasi kështë ndodhur Gërdeci, shpërthimi i Gërdecit, Sali Berisha mori si shpërblim nga Edi Rama që bëri një marveshje, një pazar, mund të aquajmë shumë e një fjalë më të sakë, bëri një pazar që ti nuk do bësh protesta për Gërdecin, se çdo opozit duhet të ngrihej në protesta për atë që ndodhi në Gërdec, dhe unë do t'i jap ndryshimet kushtetuese që do t'i.
dhe dhjetë si u bën ato ndryshime, pra ironikisht, Sali Berisha ka pasur dy erë pushtet absolut, absolut, pa qenë realisht diktator në kuptimin si shkruhet në këto vendet, pa qenë diktator direkt, diktator je faktik, rëndësi ka, po je diktator faktik, edhe ai nuk thotë që është diktator në kore në veriut. Pra, ironikisht, Sali Berisha, njëre kishte si president të pushtet të fort, erën tjetër e mori si dhurat nga Edi Rama, kur ishte kryeministër në përfundim të mandatit parë, se Sali Berisha erdhi në pushtet në 2005, në 2008 u bën ndryshimet kushtetuese, dhe vazhdoj dhe një mandat tjetër deri në 2013. Pastaj erdhi Edi Rama, dhe bëri dhe ndryshimet tjera kushtetuese që i dim, duke i zvogluar akoma më shumë kompetencat e presidentit të Republikës, dhe qëllimi i qartë i Edi Ramës është që pushteti të përqendrohet te kryeministri dhe atë që kanë dashur ta bëjnë gjithmonë. Fatos Nano, në vitin 97, kur erdhi kryeministër, atë që ka dashur ta bëjë Ilir Meta, 99, 2001, kur ishte kryeministër, apo që e mori si dhurat Sali Berisha dhe s'kishte mundësi ta zgjeronte më tepër, se nuk i kishte votat për të bërë ndryshime tjera në kushtetut, e bëri Edi Rama tani me ndryshimet kushtetuese që ka bërë para disa vjetësh, dhe tani është në gjendje që me 71 vota të zgjedhë si president të Republikës, të që fare mirë mund t'ja dhe me emrin. Do me thënë, president, mund të duhet me sigurit plot, president i arshëm i Republikës Shqipëris, quhet Haxhi Leshi. Ky shikoni majtas. Tani, se do jetë Haxhi Leshi me kostum, apo Haxhi Leshi me fustan, se do jetë mashkull, apo se do jetë femër, presidenti i Republikës i arshëm do jetë një figurë si Haxhi Leshi. Pra do jetë një figurë me pushtet dekorativ, ceremonial, me pushtet të rem, të cilit Edi Rama, ashtu si që bënte në Verozha me Haxhi Leshin, do t'i tregoj respekt shumë të madhë. Do sajoj dhe skena ku do thotë, prisni se në ndalon presidenti, në ka vën kufirin presidenti, do bëj presidenti i arshëm, si që bënd të ndonjera Haxhiu, ndonjë skenë këshu se, atëre si mërnin vesh njerëzit, me ato punët e ti atje në presidium, sot bënd dhe publike, si bënd dhe Edi Ramës, do me tenë, Haxhiu i sotëm mund të dalë dhe publikisht ta kritikoj kryeministrin. I mirë presim, do thot Edi Rama, se këshu është loja. Por, tër loja është e anasjelta e skemës të Vučićit. Vučići ishte kryeministër deri në 2017, ishte i përqendruar pushtetin kryeministri. 2017 u bë presidenti Republikës, është i përqendruar pushtetin presidencë. Tani, Edi Rama, pushtetin e ka të përqendruar në kryeministri, pra i duhet një Haxhi Lesh në presidencë që të ketë garanci se pushteti, pra të ketë garanci Edi Rama, se pushteti ti do jetë absolut
president i noter, thonë. Është fjalë e madhe noter. Nuk do jetë fare as noter, as do jetë thjesht një, do me thënë, do jetë një kadri forever, që pozonte, si që ka thënë Edi Rama atë, ajo parathenja e librit Kandinsky për atë Gjak Adriun që pozonte atje në Institutin e Arteve, kur ishte ai veteranin, pra, do jetë një agji forever, presidenti i Arshëm i Republikës. Mund t'jetë dhe agjire. Agji ose agjire. Mund t'jetë mashkull, mund t'jetë femër. Por, deri sa nuk e detyrojnë Ramën të lerë kryeministrinë dhe o të shkojnë presidencë, o të ikë jashtë nga Shqipëria, a i të lojë Kandermën të bëjë. Kaqë për sot, miru pafshë. Говорит Москва.